Përshëndetje miq. Rikthehemi në sezonin e ri të emisionit Shqip, duke hapur kështu një sezon të cilin nuk do t'ja dedikojmë vetëm politikës, por do t'ja dedikojmë edhe temave të tjera, sepse duke i dhënë shumë rëndësi politikës, pastaj habitemi pse politika ndikon kaq shumë në jetën tonë. Neve sot do flasim për një temë e cila ngacmon herë mbas here shqiptarët. Islamizimi shqiptarëve. Neve jemi një popullsi autoktone. Me aq sa mund të jemi autoktone, duke marrë parasysh edhe lëvizjet e popullatës që kanë ndodhur në përshekuj. Jemi një popullsi të cilën nuk na e mohon njeri prej ardhjen tonë nga Ilirët. Jemi një popullsi që kemi pësuar në jetën tonë 2000 sa vjeçare, ndryshime të cilat kanë lidhje me identitetin tonë fetar. Në fillim kemi qenë pagan, pastaj u bëm kristian, pastaj u ndam në kristian, katolik dhe ortodoks, më vonë u bëm një pjesë e popullsisë u bëm muslimane, duke mbetur vetëm popullsit e zonave të thella, të krishtera ose popullsit të cilat si që ishin ato të jugu të Shqipërisë, të cilët gjithsesi dhe ato ishin popullsit të zonave të thella, malore, të cilët nuk e ndruan identitetin e tyre. Pastaj, duke ardhur deri në ditë sot me ku feja është bërë mod, sot përveç shqiptarve që besojnë të fetë klasike, kemi edhe fetë të reja, si që janë dëshmitarët e Jehovajt, ose protestantët, por gjithsesi këta nuk zënë përqindje të rëndësishme në popullsinë shqiptare. Ato që përbëjnë identitetin ton janë besimet e krishtera, ato katolike dhe ortodokse, dhe pastaj mbi vendosja e besimit musliman, i cili edhe ai është pjesë e identitetit ton. Si u vendos ky besim? A u vendos me dhunë, a u vendos me paqe? Kur filloi të vendosej? A u mirëprit nga shqiptarët? Këtë do ta diskutojmë, por dua të sqaroj që në fillim të emisionit, kjo nuk është një temë anti-islamike, anti-muslimane. Ky që po ju flet është musliman. Jam musliman brez pas brezi, musliman bektashi. Familja ime nga nëna dhe nga babai janë njëri bektashi, tjetri sunit. Pra nuk kam asnjë lloj ngarkese, por më pëlqej që fetë t'i shikoj si pjesë e historisë tonë dhe pjesë e identitetit tonë padyshim. Por, mbi të gjitha, janë pjesë sekundare, sepse ne, para së gjitha, që jemi shqiptarë. Të gjithë këtë e bëj për të sqaruar që emisioni nuk ka asnjë ngarkesë kundër muslimanëve, për faktin e thjeshtë, sepse edhe mua më bezdis nga një herë kur fillojnë, hidhet njëri në erë në Hollandë, shtyp njëri me makinë në Francë, o burra ju lëshojnë gjusë muslimanëve që janë 1 miliard e 200 milionë për botë. Shumica e muslimanëve sot kanë probleme që kur shohen në mëngjes, të shohin fëmijët në shkollë, të sigurojnë bukën e ditës, të shkojnë në ndonjë ngjarje, ndonjë eveniment, të shohin ndonjë film të bukur dhe nuk e kanë mendjen që të hidhen në erë. Janë ajo pakica që e bën këto fundamentalistë, ku siç ka fundamentalist musliman, ka dhe fundamentalist kristian, ka dhe fundamentalist sik, të gjitha fetë kanë fundamentalistët e tyre. E them të gjithë këtë për të thënë që gjithsesi, neve do flasim për islamizimin e shqiptarëve. Sepse është një fe e mbivendosur vonë tek neve dhe është një fe e cila lotë rol edhe sot e kësaj dite që flasim. Le të thotë kush të doj, neve kemi marë pambarësin sepse fuqit e mëdha donin që një pjesë e Ballkanit të sundoj nga një popullsi jo slave, jo ortodokse, pra nga një popullsi e cila kishte një karakter të ndryshëm. Këta ishim neve. Por edhe sot e kësaj dite, Bashkimi Evropian, në kushtetutën e tij, le të themi, bëri një luftë të madhe që mos fuste karakterin kristian të Evropës. Sepse duam, zduam neve, Europa është zemra e kristianizmit. Vendoshta edhe kjo është një ndër arsyet që neve kemi pa hasur vështirësi në bërjen tonë pjesë Europës. Pa dyshim që fetë e neve janë një pasuri. Por s'duhet të harrojmë që jemi në një kontinent i cili është xhelos për identitetin e tia, ku kristianizmi është pjesë e identitetit të tij.
Dhe mos harojmë një diçka. Shumë shqiptar të mëdhenj të besimit musliman në momente kyçe të historisë, qoftë edhe kur ishte konferenca e paqes mbas luftës parë botërore, ja lëshuan fronin e kryeministrit një prelati katolik, sepse e dinin që Europa të shikon ndryshe, kur ju shkon me një prift, sesa kur ju shkon me një fes turk mbi kokë. I bra gjithë këto sqarime që mos krijojnë keq kuptime, sepse këtu kam të ftuar një ndër miqt më afetar, një ndër studiosit më afetar që mund të ketë ky vend që kur i flas për punën e gjaqeve, pajtimit të gjaqeve, më thotë çiko, se katolikët janë një çik më të ashpër thotë për të falur gjakun, ndërsa muslimanët janë më të hapur, janë më mirëkuptues. Kam të ftuar këtu zotin Mark Palnikaj. Mark, përshëndetje, mirëserdhe, kënaqësi të hap me të sezonin. Nuk e di atë pëlqeu hyrja, se ti e kishe një çik me sikletë që mos e marrin për një fushat, por një fushat antifetare, por neve kemi probleme me historinë. Duam të sqarojmë historinë tonë. Përshëndetje stafit, përshëndetje teleshikuesve tonë. Kjo është një temë që domethënë krijon probleme. Akuzohen për urrejtje fetare, sa po të flasë për fenë, për islamizimin, kërën, jo në gashem një tuf njerëzish pa ngritje që thonë urrejtje fetare. Ne do flasim me dokumenta, jo për politika, as për urrejtje fetare, do flasim për histori, si u islamizuan shqiptarët. Kjo është tema me të rëgu një historik, jo me të rëgu urrejtje, as dashuri, as simpati, po thjesht me të rëgu një ecurin e islamizimit shqiptarëve. Edhe për hirë të atyre që janë vrarë për fenë, sepse në një farë mënyre, feja ka kaluar kra për kra identitetit kombëtar në shumë vëndet botës. Tani, do me thonë, për këtë temë, kanë shkrua, të paktën 200 vitet e fundit, kanë shkrua Koka, ka shkrua Felmajeri, Felmajeri, ka shkrua Nermedin Sfahiu, ka shkrua Petër Balti, ka shkrua Edvin Zhaku, ka shuhet dënë Shonzefi një liber për islamizimin, Ali Basha, Ali Nimani, Nurije Bozbora, është një studiuse turke, ka bërë dy libra shumë interesant, edhe turqit kanë shkrua, Mark Tirta. Për islamizimin e shqiptarëve? Po, Muarem Piraku, Petrika Thëngjili, kanë shkrua gjithë. Dhe, pse dalun e thëmë 5 fjallë tu, ata që kanë ledzua, nuk ndryshoj gjë, po për ata që si kanë lexuar këto libra, pastaj mund të jetë një rrezik kjo biseda që bëjmë këtu. Është edhe një indikacion që shkojnë aty lexojnë dhe mos flasin me vetë. Por e veçanta që më ka rënë sy mua për këtë temë është kjo që do të thonë, të gjithë që janë marrë dhe kryesori që ka bën studimin sipas mendimit tim më të mirë për islamizimin e ka bën Fulvio Cordignano, edhe Cordignano e ka shkel dhe thotë si u islamizuan shqiptarët. Në fakt, të gjithë ta që përmena thonë islamizimi shqiptarëve. Nuk është e vërtet, janë islamizuar vetëm një pjesë shqiptarëve dhe një pjesë bosnjakëve, vetëm bogomilit në Bosnje. Dhe shqiptarët... Ku bogomili ishte një formë kristianizimi, por nuk bënte pjesë të katolicizmi ose të ortodoksia, të grupimet e vajale. Një sekti atyre. Edhe unitët ishin, unjatët ishin ata bogomilët e Bosnjës. Dhe në Shqipëri, sikur gjithë shqiptarët janë muslimanë, këshu dhe Europa thotë Shqipëria muslimane, Kosova muslimane, nuk është e vërtet. Pse, sepse nëse i marim, i numrojim ata që janë islamizuar para 5 shekujsh, ose këta që janë sot shqiptarë, janë më shumë të pa islamizuam. Pse janë më shumë? Sepse janë një herë pjesa e veriut, katolikët e veriut, që nuk janë pak. Në vitin 1703, ka bon një relacion gjatë 250 faqe, e ka bon për papërn, e ka bon Zmajeviqi, dhe janë 65.196 vetë katolikë që ishen në shqiptarë të gjithë. Pra, nuk ishen gjithë. Musliman, e para, e dyta, mosëm nërprej, janë shqiptarët në jugun e Italisë, janë shqiptarë, nuk islamizuan, ikën, janë shqiptarët në Transilvani, nuk prendu në islamizimin, ikën, pra, nuk u islamizuan gjithë. Më falë, janë edhe pjesë a ortodoksë dhe të jugu Shqipërisë. Po, janë jugu i Shqipërisë, janë edhe në Bulgari, se shqiptarë ka pasë në Bulgari, ta shë kufit janë, po shqiptarë kanë qenë, kanë folë Shqipa, da kemë dokumenta, pa diskutuashim, pra, shqiptarë kanë pasë,
Po ta shikojmë librin që ka bën Fra Gian Maria për Shqiprin, gjuhën e parë Shqipe që e ka bën vitin 1706, a i ka në faqet parë, thot, e bona këtë gramatikën, thot, a ishte italian, për qenë për ja bërë dhe ja qoj papës, thot, e bera, sepse a i ka identifikua ku flitej gjuha Shqipe, jo një Shqiptar, është një italian që thot, flitej në Shqipri, në Serbi, në Bulgari, në Greqi, në Jug, në Tiralis, në Kalabri, edhe në Konstantinopoj, pra, kishte komunitet Shqiptar, të konsideruashim, plus që na thejnë vidin 1820, kur është bon registrimi popullësis, mas shpaljes pavarësis, ka pas ma shumë shqiptarës e grek. Pra, shqiptarët nuk u islamizuan gjithë, u islamizuan një pjesë. Kjo duhet, kësaj pike i mshoj shumëne, me thonë që nuk janë islamizuan gjithë. Jo, edhe census i parë që është bërë i kanë dhirë që vetëm 7% janë musliman, 30% tani, a ju brënda kufive këtë zyrtar, po themë? Islamizimi, tash e ne flasim kuru islamizuar në shqiptar, Turqit u paraqitën në trojët shqiptar në vitin 1389, filluan, fillimisht. Dhe, deri në vitin 1600, është bërë një census, është bërë një registrimi popullësis 595, rrëdhë vitit 1600, dhe 62% e shqiptarëve ishën katolik dhe 38% ishën këthu musliman. Dhe më thënë, në basë pushtimi turk, endë nuk ishë filluar islamizimi. Pushtimi totoman, po i themi se turk. Nuk ishë bërë. Dhe pasaj, ata e vazhduen me intensitet mas vitit 1600. Otomanët e parë, si u futën këtu, Mark, nga thirjet që ju bënin zotrit shqiptar me sharët me styre? Po, ata... Se kemi ves në këshu për shumë, edhe ta shi që po flasim, kemi qef që të lidhemi me grekun ose me italianin për me jafut aty në të partijës tjetër. Një perandori, ishin një perandori pushtuese, dhe për pushtim, pushtuese të janë të pangu, për e kanë kryu perandorin romake nga Tunizia, nga Maroku, deri në Iran, deri në... 50 milion kilometra katëror, Romanës. 50 milion kilometra katëror, pra, edhe ata e kishin ambicien për ta pushtu krejtë Europën, e kishin. Dhe, erdhen step by step, hap mas hapi, erdhen Balkan vitin 1389 dhe, do me thonë, si pas gjasave, Shqiptarët, ashtu si dhe Italianët edhe Gjermantë, nuk e kishin shtetin, po ishin principata, pra ishin princa që kishin disa principatat vogla dhe nuk ishte kryuar shtetës në kuptimin sot, sigur është përshamë Rusia, një federat, ose sigur është Gjermania. Po, nuk ishin një heqe qëndrore. Edhe në Itali, dhe në vidin 1860, Italian qënë, por nuk kanë qenë një shtetë, kanë qenë perandorien, a e dëmën mbretërien në Napoli. Mbretërien dë Sicilive që ishte Napoli, po Firenza, po Genova, po Venetiku. Venetiku, pra kanë qenë principate, edhe ta. Torinoja, mbretërien Piemonte, që i thoshin. Kishim një Shqipëri që erë një coptuna dhe jo, kishte principate, po me popullësi që flisni Shqipë dhe që kishte një shtrirë shumë të madhe, 150.000 kilometra në atë kohë, kur erdhen ata. Në vitin 1390. Po, kur erdhen ata, vendet ku flitej Shqipë, do më thonë, ishin rreth 150.000 kilometra katorë ku flitej gjuha Shqipe. Pra ishin disa principata. Dhe në nga 30.000 distyre, si që shkruën historia, edhe dokumentat jonë me pakicë para vitit 1400, thuët që eftuen njëri klan, ftoj turshit për të nëmu kundër klanit tjetër. Dhe këto, ato turshit e kanë të rujtur këtë kujtes dhe këtë memori dhe këtë dokument dhe e përduar në shpesh, me thonë që nga kanë ftuë vetë, nuk i kemi pushtue. Po ne e kënë ftuë për shërë. E përdojnë. Sa me kry shërin edhe me i këmë punë të tëne. E përdojnë ata. Pastaj, dritëshkurësia jonë është njonë. Pastaj, kemi pastaj, mas vitit 1400, ata kanë fillue masivisht sulmin, jo kundër Shqipëris, po kundër Europës, me pushtu vendet europiane, Bulgarin, Serbin, Shqiprin, Greqin, Italin, kanë shkua në Itali, janë 2.000 koka, sot trujton janë kish, janë 2.000 koka në pëdrumet e kish, të vurën bitë rasa, 2.000 koka, koka, kafka, kafka, 2.000 kafka i kanë prej turshit, e kanë vunë në Tronto, dhe janë edhe sot e kësaj ditë, me shku, janë muzejnë kish, kafka shqiptarë, Kafka italianës që i kanë shkua atje dhe i kanë prej koka 2.000 vetëve dhe i kanë rujt në kish kafkat. I kanë vun dras, aty janë 2.000 kafka.
A kupton. Dhe, pra, ata ishin shumë dhunshëm për si pushtues, edhe italianët e përballuan, nërsa ne nuk e përballuam. Tani, ka, është viti më shekulli 21. Po, italianët i ndihmoi edhe deti, më thënë drejtën që e përballuan. Ata ishin edhe më shumë se sa ne, ishin edhe popullsi më e madhe. Edhe popullsi më e madhe. Edhe më zhvilluar, kishin armatime edhe para më shumë se sa ne. Kishin këto dy faktor. Dhe tani është shekulli 21 që flasim dhe do më thonë komentohet në mënyra të ndryshme. Të vjen, mu më vjen si studiues edhe si shqiptar, si mendjenja që i kam kombëtare, më vjen shumë keq. Kur vinë studiuesit turk, e majnë këtu konferenca në Shqipëri, në Tiranë dhe në Prishtinë, edhe thonë, kur u shlirua kruja nga turshit, do më thonë, ata studiuesit shkruajnë si kur kemë, arne kemi shlirua krujen. Nga kush është lirua në krujen ata? Kemi shlirua Shkodrën. Nga kush është lirua në Shkodrën? Nga pushtimi të tur. Turqit vetë pra thonë e kemi shlirua neve krujen. Po, kishin shliruar krujen? Po, edhe shliruan edhe s'lan asi shqiptara. Aty edhe kjo është lirua. Po, nga kush është lirua ata? Edhe në Voberdën. Edhe kjo, do me thonë, kanë gjallë edhe në Kosovë. Në Kosovë janë 98%. Vetëm 26.000 katolik janë, janë 98% muslimon, po edhe atje ka predominon ndjenja kombëtare, ndjenja fetare dhe janë revoltuar shumë studiuesit atje në sallë, kur është majtë atje të institutë albanologjik, tha, kur e shliruam në Voberdën. Si mërë e shliruve në Voberdën, ti rrethuan një vit në Voberdën, kishte minjera ari, e minjera argjeni, edhe e shliruan nga shqiptarët. Kjo, e që i shlirim ata. Pra, kur i shikon të ashtë studiuesit, Nese kjo mund tjetë Barsalet me... Jo, nuk është Barsalet. Jo, jo, po me e thënë një studiusë është turpi madhe. Po jo, turp, po turp e thotë studiusë, ka të ashtë organizmat që ka këtu paguen me lek shumë dhe bojnë libra dhe bojnë studime tila, marzit tila. Ka, shekull një zëtë një. Po si? Po, dhe, për shemë, një nga ato, miku im që une se hedhë poshtë e se më hojtë derin vdes, Peter Balti, ka shku islamizimi i shqiptarve, ka shku një nga studiosi që ka shku. Edhe e thot, kemi bashkëqeverisur, thot, keni bashkëqeverisur, nuk keni qenë pushtur, keni qenë bashkëqeverisur. Kjo s'është e vërtet, Konica e ka hedhur poshtë. Nuk është e vërtet që kemi bashkëqeverisur. Edhe, e më falë që po të ndërhy, po edhe profesor Plum Gjufi, kur i kam thënë që po ka bërë për andërjo të manë e uraje, nuk është e vërtet, thasë i kanë bërë pashalarët shqiptarë. Jo, asë një gjonë s'kanë bërë. Asë një gjë, Ali Pasha dhe Bushatit i kanë bërë urat edhe kanë ndërtimet. Asë një gjonë s'kanë bërë. Turqit vetë s'kanë bërë ndërtimet. Asë një gjonë. Otomanët. Jo, asë një gjonë. Përveç kishave të asë një gjonë. Dhe... Përveç gjamive. Përveç gjamive. Përveç objekteve të kulqit asë një gjonë. Dhe ata... Bile dhe ato gjysmat kishat i ktheshin në gjamien. Shumicën. Në Vlorë, për shembull, ajo është tipike ndërtim bizantin, ajo që bëhet me gur dhe me tulla. Kje kishë në shënështjevnin, kje kënë Shkodrën, ka latë Shkodrës. Kishë në shënështjevnin, ka minare në cepa të, ka qenë kisha. Me gjitha dhe, zoti Palinkaj, ka një problem, Ostrogorski, Roberto Ostrogorski, bizantologu më i madhë që kanë sot për sot, i cili është me origjinë serbe, shkruan që islamizimi i hapsirave të perandorisë bizantine, e kam lafin për lindjen e mesme, ato zonat ku është Turqia, sot me Siria, u bë, sepse muslimanët afronin një loj detyrimi ekonomik më të lehtë se sa feudalët e krishterë. Mund të asëjarë e këtë pikë? Po, ta them mund, pasaj ma hirë poshtë. Po, jo, nuk ta edhe poshtë. Jo, po një sekundë, ta mbaroj, të asho. Dhe thoshte, në qofë se, për shumbu, në zho luft, feudalët ortodoks të krishterë kërkonin meshkuj të shpis për... Dërsa muslimanët kërkonin vetëm një mashkull për shpi. Përsa i përket detyrimeve, feudalët ortodoks, të krishterë, perandoria bizantine pra, kërkon të një të tretën dhe në gjusën e prodhimit, ndërsa otomanët kërkonin vetëm 10%, këtë taksën e 6, që të themi në keni qëtë të fusim prapë. Êshtë e vërtet kjo, apo... Shiko, mund tjetë e vërtet për aty, po së është e vërtet për këtu. Tani, problemi është që kanë nëshua gjerat, sepse Muhameti, kërë ka shfaq, ajo ka qenë politik, doktrin. Pra, islamizmi që doktrin. Dhe kjo që njërisi, që soli disa gjerat të mira,
të cilat u pranuar nga gjitha ata që i ofroi Muhamedi, gjitha të kumbe ato vende. Cilat kanë qenë të? Këto janë shkruar në Kur'an. Njëherë, në atë kohë, arabët, fëmijën e parë, derisa atë lindë të djalë, i varosëshin në rënë vajzat. Lindë i vajzë, hapni një grupë në rënë, mbulojnë me rënë dhe i myqin. Dhe Muhamedi tha, e ka falë Zotit, si vajza, si djalë, është njëri, pra, konservim një. E para. E dyta, nuk lejoj fajden, bankat, kredin. Po. Qofë se ti tha, do me edhe mu tjetër, një jepin 5 lek, meri 5 lek. Jo me i marrë interesa, pra, o që fajden. Kjo fajdja ishte shumë e rëndë. Po, në atë kohë ka qenë shumë e rëndë. Po, dhe sot, edhe në këtë kohë, ta morën shpinë, për 30.000 euro të morën shpinë, e kemë 300.000 euro, vjenë borën këtë amërë, është edhe sot. Po, atyre sot, e sot është më keq, ka njërë si japin paret me 10% mujtë, ka japin me 5% ditë. Pra, fajtja është edhe sot shumë e rëzikshme. Nërsa, aje hoqi me ligjin e fesë, a kuptan. Tjetër, vuni pra, ca në urma, hoqi mishin e derit. Mishin e derit nuk e ka heqë Muhamedi, ishte i heqën, qyshën testamentin e breve. E vërtet, asë e breve nuk e hanë mishin e derit. Edhe atje në Arabi, frigorifera s'kishtë edhe shkarton të smundje diabet. Po, kolesteroni. Po, edhe hoqi, a kuptan. Me gjitha të studimet e fundit kanë djerë, që unë e hamishin e derit shumë keqë, po e hasi do që tjetë, bërdzollë, proshutën. Po, studimet e fundit thonë që nuk është i mirë, sepse në gjaso ka shumë me mishin e njeriut. Shiko, është tjetër e gjinë biologë, nuk pohim në asajtemi, ne pohim që Muhamedi pruri një doktrinë e cila ishte përparimtare, vuri me lagë me ujë gjithë pjesën që nuk ka leshë. Pjesën që kërëreshë janë durë të poshtë, është ftyra këtu, do të thotë që vuri detyrim me lagë faqe gjithë ditë në gjithë. Ja, këtë vuri ajë. Kjo ishte rësi. Higjenën. Po, higjenën. Edhe stërvitjen, me u përkull, me u mështet balën tokë, me u lutë, pra ishte një loj gjimnastike më gjezi. Pra, ato që vurja i qenë një reform e cila ishte përparin të... Me gjitha dhe se unë jam... Më falë, ato u pranuan ato. Po, i të gjitha këto, sepse gjdo fe ka marrë nga paganizmi, edhe këto higjenën e morën nga romakët ata, sa të pare të e vunë romakët higjenën. Aje morën nga morën, doktrinë ati ishte që u pëlqyë dhe u përhapë. U përhapë. E se po i shmangesh debatit, po ne. Jo, nuk po i shmangem debatit. Ajo, ata kanë ngella ty, nuk e rinovojnë. Nërso, kristianët e majten afërsisht 10 shekuj po a rinovuë doktrinë e tyne. Deri sa u shpik makina e shkrimit. Kërë shpik pasaj Gutenbergu, kërë bani shqipshkronjen, pilojsh më fuqkenca e ekonomia, nuk ka histori krishtrimi 700 vjetë s'ka kurgjan, nuk kemi shpiki, as bulime, as kurgjan, hiq. U blokua, ishte nga kahu i arabë, e pranon dhe bota. Këta pranuan rinovimin, nërshimin e drogtiris, rinovimin... Rilindja që e quajnë ata. Po, nërso ata nuk ka rilindja. Ata u frenuan. Po, ata thonë, me imbulu atëhere femnat, me imbulu sot, me folë arabisht atëhere, me folë dhe sot, zërë, Allahu kupton vetëm arabisht... U të reguan shumë të ngurt, në plus që pasaj të krishterët e ndanë fejnë nga shtetit. Nuk e kanë rinovimin, nuk e kanë bërë rinovimin, dhe kjo është, u ka si latyre për njësë, për njësë përbëndoj problem, po për ata është problem. Vinë të Shqipëria. Tani të Shqipëria, ata kur erdhen, do me thonë, pushtuosi dënë, në gjithë pushtuosit e botës, duen kur vinë me dënë kulturën dhe fenë e tyre. Kjo është, do me thonë, bashkë me ekspansionë në shtërakë, bjene dhe ekspansionin kulturorë. Edhe italianët, kërërën të 39-ën, fashizmin e prunë, kryon partijin fashiste që shka, vunë atje, fashizmin e bon ideologi edhe këtu të kënje. A ku dhënë, pra pushtuës, gjdo pushtuës. Ma të butë italianë, dhe thamë drejtë. Shiko, ata ma të butë, nuk e hima ti pasori, ata kërë, gjdo pushtuës të imponon gjarat e veta, dhe sa po erdhën filluën islamizimin, dhe e vunë kusht që shën 30 vjetë pas pushtimit Shkodrës, e vunë kusht që gjdo kryetar familje, të bohen gjamin gjdo fshat dhe gjdo kryetar familje të islamizohet dhe të vi në gjami për më u falë. Me kusht? Me kusht, kryetar i familjes, të tjerët mund të më zvinin. Pra, vun, si me thonë, e futën me dhun. Dhe i dyta, futën gjizjen për ata që nuk këtheshen musliman, do kishin taksa ekstra.
Ai që i bosh muslimon nuk i pagunte ato taksa, ai që ishte katolik i pagunte. Dhe këto kanë vazhduar rreth 300 e sa vjetë kanë vazhduar. Kishin të kryshterët, kishin edhe taksën e gjakut që u merrin fëmijët për jetë. Kishin shumë taksa ata dhe domethënë kjo nuk e shkruajnë më burr, historian nuk e shkruajnë që ka vazhduar deri në vitin 1800 sklavëria. Ora ka pas sklavër, mershin sklavër katolik, nuk qinë ke dokumenta thotë që me pagu lek, ata venedikasit me nxirë ra sklavërit nga sklavëria. Shisnin fmi, unë kom gjetë dokument Vatikan, që në fshatin tim, në vitin 1720, për me pagu taksat e ka adhonë vajzën 9 vjeqe. Vetëm për taksa, s'kishe lek me pagu taksa, ka adhonë, thotë më shritën, thotë sklavët e turqit, e kom gjetë letër, jam Filonia, thotë e këshu, kom gjetë në Vatikan. Vitit 1720. Pra, kanë vazhduar shitja, ka vazhduar shitja e femrave, ka qenë, si me thonë, legale, legalizum, për të njështë kongë një agojmeri, thotë agojmeri, në umartuën, dhe i të njërë, tjere, tjere, shkë, kur e shetë gruën, shkën me blje gruën, a i shesin motrën për gruën, edhe, a i thotë, e shiste nusën, a i thotë, pa, sa malen, nusën, bre, djallë, thotë, shtrejnë të doket, lirë për e merë, për të alonë 300 duket, për shtë jenë djallë i durë, në gjep, ja ka dhonë 300 duket, pas ka shkuën shpite vetë, dhe problemi është, thotë, kur dolën që ishën vla motër, thot ati miku për i qënë fjallë, nusja motër më ka dalë, që dhe paret kjo fshin falë, ja falë dhe paret dhe i tha, ta shi shko me rëburin që ke pas, ato paret, ja këmë dhone, i një në regullë paret, i kënë një martoni dhe. Pra, ka qenë, dhe këto nuk janë bënë studime sa duen për këto gjera, studiusit bëjnë shkele shko, bëjnë gjera për show, për nuk bëjnë gjera për historikë, nuk i bëjnë, dhe ka historia Shqipërisë, ka shumë gjera për të themë. Mark, këtu kemi një foto, ku thuhet në kohën e pushimit turk osman në 14 dhjetor 64, do më thënë, është një edhën historike sakt, bëshin dy franciskanë, në kohë që dihet që franciskanët janë sekti më tolerant i katolikëve. Kanë qenë dhe më patriot, kanë qenë si bektashit, kanë qenë fetar dhe adhetar, kanë luftuar për fe dhe adhe, kanë qenë shumë, ata kanë kultivuar të katolikë. Gjergjisa ishte franciskan? Po, franciskan ka qenë. Dhe këta kanë qenë... Ka atë vargun e fanë, që për dhe fe, për dhe... Këta ishin, kanë qenë dhe, këta i kanë vra, kishte hynë në kimi turk, me morë më shumë se një grua, a i prek një ika, ishte një burë atje në Kelmenc. Gjitha se këta mduke se shqiptar janë ata që janë këta në Kelmenc. Është Preknika nga Kelmeni, ku këta dy kanë fjetë të Preknika. Preknika ju ka thonë kalin ty në dy franciskanve, ju ka thonë merë një roba të gjerët, këta i kanë thonë nuk ta bekujmë shpinë, sepse ti kje dy gra, kishte një djallë të martur me dy gra, thotë, dhëtë me ndakë konkubina, thotë, feja nuk e le me i marë dy femna, femna nuk mund tjetë sklave. Njera pasaj nga këto gratë, gruja Preknikës, ju të tha vlezërve mu, po mda burë sepse i kanë thonë frednit. Ata quen njerëzit dhe i vranë ta. I vranë. Kjo ka qenë motivi dhe për këto, kanë bo hetime dhe turqit. Pra, kanë bo priftërit, edhe kjo që ka bo, këtë libën ka bo bashkë me ata, dhe kanë bo edhe qeveria, shkodër, policia, që ishtë atëherë shteti. Ta shok pak libërin, do e? Po, edhe ata kanë bo... Kanë bënë studime dhe është marrë dhe qeveria për vrasjen e këtyne dhe për kapjen dhe ndëshkimin. Nërsa, me qenë se këta ishin franciskanë dhe ishin katolikë të devoqim, nga kotori, sepse këta kishin në Tivar, ishte i përshvjen Tivar, dhe në urdhën që mos vërisë një i, mos mërë një hakë për këta, po i varrosin. Ata fshatarë të ndeshën me i qunë i Talinga, ishin të njo dhe i varrosin këtu si dëshmorë, si heroj, dhe i kanë varrat atje në hotë. Pra që pas ka vra Turku këta, otomani. I ka vra metoda turke me marrë dy gra, i ka ishte islamizimi. Në fakt, në një pjesë katolikve, kjo ka qenë problem, sepse e përmendë dhe ditë Durhami, sidomos në zonën e Krasniqës, se ishte problem se me mërë nga dy gra dhe kishe një përplasje të vazhdushme të kishës me këta dhe masane ata kur nuk i leshin, u këtheshin edhe në musliman, thoshtë që mosu... Ato, kam botua në marsun e një liber 320 faqe me dokumenta, e kanë spjeguar shumë mirë ata, qonin vatë e kanë, thoshin, kur nuk linë djallë, shiko, martohen, edhe nuk venë kunurën kish, djerë sot lenin djallë. Kur venë kunurën kish dhe nuk le djallë, marrin një gruët dytë për me po djallë, sepse do në djallin pa tjetër për me pas të ashgimi.
e donin këta. Dhe ata, këta kishin të pa negociueshme punën e djalit malësor, nërso afeja nuk e kishte të pa negociueshme. Ata kishin të pa negociueshme morjen e dy grave. Edhe kjo ka qenë një handicap që nuk është zgjidhur kur. Po, edhe pasaj ka qenë dhe një budallak tjetër, i kohës, i faturohet kohës, për shembull, njerëzit, kur ta jepshin, ishe i fejuar, fejoshin qyshin djep, ta jep të motrën ose vajzën, të është e merë për grua, ja dhe fyshekun, tani dej, sot e kam sunuhun, tani e kje ti, ti e pagohë, është e jotja, po ti ku qyhu, s'maj përgjësi, ta kam dhonë, po, është e mirë, po, maje. Tani, në qofë se të bënë, në gjonë, përgjështi edhe, qa bënë taj, për më smerë shkatru, vlezir, shkon të e mërë të një burë që se donë të pasaj i këtë prej këtë këtë burë dhe ka qenë regullë kalorësjakja asaj kohë, pyste, kush është gjalli mëj fortë në një fisakturë, filani, shkon të e hindë të mërë, ndështë, unë këmë arë më bërë gruja jote, dhe aji, pavarësisht, mund të kishtë ose mund të mos kishtë gruja, ishte i detyru me morë, sepse ishte turpë, me thonë smullim bajta, dhe filonin pasaj gjak morjet, edhe i ke me emna atje, të atje dokumenta që i kam botu, janë me emna për disa raste, jo për një, për disa raste. Varet i peshk të vishkodrës në vitin 1760, pse? Këta i kanë varë gjithni për motive fetare. Për motive fetare, janë varë për motive, janë martirë të fesë, nuk janë vra për arsye politike, ose për vjedhje, ose për krime ordinere, janë vra për motive fetare. Edhe, une i hodha këto në internet, këto foto, sepse i ka janë historiqin nga këj libri që të kjetë ndorë, edhe i hodha dhe më thanë që po nëzit urejtje vetare, arës po nëzit urejtje vetare, me thonë të vërtetën, me thonë që është varë për ifti, ne për komunizmi që i ka varë 38 martirë, urejtje vetare, po thomë një pëse i kanë varë, së është fakt, komunizmi varë 38, këta kanë varë me mira, kanë vra me mira, me mira, me mira, për o mu këtë edhe, edhe skizma, edhe ortodoksit kanë vra shumë katolik, o mu konvertuar në ortodoks, o me i vra, edhe ata kanë pas këtë, edhe janë shkruar dokumenta. Ortodoksit shqiptar? Ortodoksit e rritit serb. Dhe janë të shkruar dhe katolikit shqiptar janë persekutuar gati një loj, si nga ortodoksit serb, si nga osmanit turq. Ortodoks, në mos nga boj, Dimitër Pasko, shkruan të që ortodoksët serbët, ortodoksët, serbët e Kosovës, kur qajnë të vdekurit, i qajnë me rritet e korqës, ose, në gjuhën Shqipa. Këta ortodoksët serbë, mos janë shqiptarët të rritit ortodoksë që janë serbizuar, pastaj edhe në zakone dhe në gjuhën. Shiko, ortodoksët serb, ata e kanë kryu vënë, patriarkon e ka kryu, mas vitit 1500 e ka kryu Sokolovici edhe në pej. Sokolovici ishte shqiptar, ishte pashas turk, edhe e kryoj ortodoks dhe aulejë me kryu patriarkonën në pej, edhe vënoj vlani e vetë, e vënoj kryetar të fejes ortodokse serbe. Okej, do kalujme dhe aty, sëpse e kam pyetje më vete këthimin e shqiptarve në ortodoks serb, shqiptarve katolik në ortodoks serb. Kjo ka vazhdu në vitin 1914, në kanë vra Luiq Palaj, në kanë shku Malazës, nuk kanë vra me pushk, e kanë therë me bajanet për mu bo ortodoks, i kanë morë katolikët edhe muslimonët. I kanë thonë, meri katolikët se s'pëj këthejmë, po muslimonët... Me gjitha të një pjesë e mave e zonës e malit zi, që ka kufim me ne kolashin e këshu, janë qëtë gjithë se... Po t'i shofës dhe mbi emrat, kanë mbi emra shqiptarë të slavizumë. Do me thënë Lekiq, Markovic, faktikisht Lek edhe Mark nuk e gjithonë në slavisht. Fiset, janë edhe brezat i bashkojnë me Vasojevisht. Brezat, Nikajt, Kolmekshajt dhe Nik Mekshajt, i bashkojnë dhe brezat me ta. Ata e në këtyje, kanë humë gjuën dhe fenë dhe nuk janë morë shqiptarë, po janë kushim me ne, jo shumë largë. Më shtarë me brezat. Po, janë bënë vonë. Nga fundi mbretërimit të bushaftive. Po, janë bënë vonë ata, janë bënë vonë dhe Malazest ekspansionin e kanë bënë me fe, me nimë në Rusve. Po, edhe këqim morë. Edhe kjo, këthimi i nga katolik në ortodoks, ku ishte përfitimi shqiptarëve? Shiko, ata kanë qenë ortodoksit, për shemblë është kena kishën ortodokse
të Vraninës, në ishullin e Vraninës. Po. Ata kanë qenë shqiptar, ortodox shqiptar, dhe e pranonin Romën si kryetar të fesë, jo Konstantinopolin. Dhe në atë kohë, i Peshkëv, i Shkodrës ka qenë Pjetër Bogdani. Në Shkodër, për 200 vjet, nuk kanë leju të turqit me pas i Peshkëvi dhe e kishte në rjollë, e kishte në majet malit si për atë Koplikut, në majet malit e kishte i Peshkëvi, e kishte bon. Dhe i thoshte aty në Vatikan, thoshte mi qoni ca pare edhe ca roba dhe një fjallor, një flamur edhe për kishën ortodokset Vraninës, edhe për ortodokset, si janë shqiptare dhe ata që ndihmojmë edhe ata. Pra, toleranca ka... Kjo janë dokumenta shkruara, nuk janë pralla. Jo, më thënë, ishin të evidentuar si shqiptar. Po ishin të evidentuar dhe nuk ishin në armisias, nuk ishin në mosmarveshje, as në diskordancë me njerë tjetërin. Po kanë qenë pasaj serbet, kisha serbe, e cila privatizojnë në mënyrë të pa drejt kishat ortodokse shqiptare dhe kishat katolike shqiptare. Pse erdhi kjo, Mark? Ndoshta nga që ortodokset e Serbis i njifte Stambolin, ndërsa katolikët shqiptare nuk i njifte? Shiko, Stamboli në vitin 1453 pushtoj patriarkonën edhe ato eksarkun, kreun e kishës ortodokse e vrau. Mirë po, e pushtoj ato, dy ditë u tha ushtarve, merë një qka ka vodhen, gjithë shka e banë, e masakruen, e prishën qytetin më të bukur të botës, i thonë ata tash, i thonë, ky ishte gjalliri, sultani ishte 22 vjeqë, i thonë, orë ke gabu se feja është mjetë, është luftë, është mjetë luftë, është se nuk mund të, në nështërështë i duhet me qenë soj i vetë, po qa du të me bo, ke vra ato, parin po du të me vu tjetën, po këtë vemë, thot, po ka regullë, nuk mund të vesh për shef shtabit një njëri që është general, po kush është, është Njanin Burg, thot, që është dënu për korupcion, po aji ka gjitha gradat për të bo kërë kishës. Bjerë këtu, thot, janë zore nga qefi, thot, zire nga Burgu atë, dhe i thot, me të bo aty kërë një kishës, në gjënë mu, po, thot, do mi pagush të aksat, po, firmos aji dhe bën pasha me tre gjuhi antarët parlamentit turk, dhe gjatë gjithë kohës ka qenë. Por, më vonë, kisha që ishte me një seli, si që është Vatikani sot në Vatikan, u fragmentarizue, u këthyën nga kish, e centralizuar, u këthyën kisha parciale, u bon kisha ruse, se një di rus, u bon kisha greke, kisha bulgare, kisha greke, edhe kisha autoqefale shqiptare, edhe ne mos fundin në kodë zogu dhe patëm shpalë kishën autoqefale shqiptare. Mirë po, shiko, ka një diska. Pse katolikët këtheshin ortodoks? Kishe, do me thënë, duke qënë kisha ortodokse serbe, autoqefale, e cila njifej nga Stamboli, njifej nga pushteti otoman. Kishin lehtësira këta? Jo, shiko, në rrimi i fes, gjithmonë është i dhunëshim. Edhe me ata është bëj dhunëshim. Edhe ortodoks janë këtyje me dhunë. Jënë këtyje me dhunë, sepse, si që flasin dokumentat pa kundërshtueshme, që janë me shumicën në Vatikan, mund edhe i kam përkëtyje një pjesën Shqipë, edhe janë me që përdamën, ata ishin edhe më dhunëshim se vetë turqit. Ortodoksit, për të këtyje katolik në ortodoks, përdorin edhe më shumë se vetë turqit dhunë që përdorin për me i këtyje në muslimon. Kanë qenë shumë të dhunëshim. Kanë qenë shumë të dhunëshim. A kupton? Edhe ka qenë këthim me dhunë dhe janë përshkru me mesakcira ato skenat të konvertimit dhe për shemull ka qenë kisha në pej. Ata deri në vitin 1800 ata rrugovasit kanë qenë katolik. Katolik. Edhe u thonë më u këthy ortodoks, i thonë ata se kishin rrugën aty, kishin të patriarkona. Nuk pranduan më u këthy ortodoks, dhe ata u bonë me austriakët, dhe austriakët i morën një pjesë madhe të tyne, i quen në Kroaci dhe i dhanë toka dhe i veshën gjithë burrat e aftë për armë, gjithë i bonë në shtarak. A kuptan? Nërso këta, në pej nuk i lenin me ra me bo treg. U thonë të ashtë do këthejnë, i thonë, do bani musliman që të mund të vinin treg.
Thun, bien dakord, ata kisha nuk qënë të prift regullisht atje, së shkonë të askaj herë në vit prifti, thot, po, bami, thot, po, na prisni, thot, ishte vjesht, a i kemi këto derat, thot, ty ham derat, dhe në kur të marohen derat, moj do këthejemi, dhe u këthyen moj ata. Dhe tani, në fshatin ku qisht, kanë ardha ta muslimont nga Detroiti dhe kanë bo kishën, në kujtim se i kanë varët e të parve, i kanë katolik, kanë ardha i kanë bo me paret e tyre kishën ku qisht, është bo para 5 vjeç kishë e re. Atje, kanë orë dhe i kanë bon, pra këthimin identitet. A kupton? Mark, këtu kemi një franciskan Ata Antoni në varën Turqit, në afërsi të Shkodrës në maj 1718 në praninë e Hoxhës. Po, ky i thoshin ti mu bon musliman. Ky i thoshin nuk prandoj. Mu bon dhe i kanë varë. E kanë varë? Po, shive, ti tuke varë, e kanë varë. Ja. Pa, e kanë varë dhe janë varë, i kanë vra, mu më vjen që di për Vatikanin, që ka bon nomin për 38 martirë, që ca kanë qenë prifta, ca jo prifta, kanë qenë laik, dhe nuk bon për këta që i kanë vra, i kanë masakru, i kanë pura kanë qenë misionar të fesë. Misionar të fesë, sepse nga ata që ka pushkatuar komunizmin një pjesë, do me thonë... U gatrun edhe me politikë. Po, kanë shkelë edhe ligjet e kohës, se prifti duhet jetë ka punë kish, nuk ka punë me qeverinë, as me policinë, as me dakë. E nda u katolicizmi që të tha Cezari, që është Cezari, e Zotit që është Zotit. Dalë, për shamu, kjo është vërtet, një pjesë të tyre edhe u gatruan me politikë. Nërsa, këta janë vra fix fare për... Dhe nuk janë bërë martirë, ende. Po, nuk janë bërë, nuk i kanë t'identifikuar ma ta. Kur shkojnë në Vatikan, u thëmë, pëse se kini bërë, thëmë. Thonë, po, kemi shumë, thonë, kemi në gjithë botën. Thëmë, ora ta Shqipnisi, e pëse si bërë. Po, Shqipnisi që e keni të pragu i herë, se më thëmë, gjithë botën, ata që janë bërë nga Amerika Latina, ka kohë. Ne kemi biseduar me ca intelektual, sepse priftat nuk e kanë mendën fare për këtë punë, nuk janë fare në lojë në këtë probleme. Jo, e shikoj që edhe këta prifrinit e sotëm kanë qef më marë gjithkonë me politikë. Po, edhe nuk, kanë, pra, ne jemi... Më falë që po të themë, po edhe... Mëse... Jo, nuk dua të, po, nuk dua të futem në atë pjesë, por grigja e tyre ka kaq shumë probleme, sa që, okej, duhet i zgjidhësh edhe duke bashkëpunuar me politikën. Ata duhet punojnë por... për me identifikuar këta dhe këta po bojnë, po bojnë Edmond Malla, historian, po punojnë une, po punojnë një tjetër, një shkodran tjetër, po punojnë disa për me identifikua këta, se nuk po identifikojnë kisha, as nuk po merret fare me ta. Jemi ne që po identifikojnë, jo kisha. Edhe kur thom ne, ne nuk e futi vetën pjesë e kishë, se futi pjesë e historianve. Ju jeni studius. Komtare, jeni... po, studius. Nuk e fusë të kisha. Ju jeni studius lejkë. Po, dhe nuk po bojnë, nuk po bojnë, sepse... islamizimi. Ka një kohë që është një identitet shumë i rëndësishëm i kombit shqiptar, në? Një pjesë e identitetit kombit shqiptar. Është edhe kjo. Po, tani, këtu dominon, edhe në Shqipëri dhe në Kosovë, pjesa islame dominon në përqindje. Dhe të flasim për shemë burnisht, si ku i ka hije, deshen me vu bustin e në interesë në Shkodër, komunitetit muslimën, ta mos në evnoni, dole në kundra. Një budallëk i papa, e kam e mbajmë. Pa. E dyta, Amerikanët solën për restaurimin e kishës Shën Shtjevnit $40,000. Komunitetit muslimën në ngritë atje, ta mos e prekni, së është gjami. Po është gjaja vjedhur e vlajkë, thejet, zotit, ti ke i morë me dhurën, ajo ka qenë kishë. Dhe nuk, dëmonë shteti, e që dobet është, sa nuk u tha aty në komitet muslimon, trusu një rini mirë, sepse është pjesë e historisë kombëtare dhe e merë Ministria Arsimit e Kulturës dhe e bënë muze dhe ju s'ki një punë me ta. Nuk e bënë asë këtë shteti, ishte kaq ngordha laqë, e kaq i dobet, sa nuk pat mundësi parlamenti dhe qeveria, me thonë që Kalaja Shkodrës është monument e historisë kulturës kombëtare. Kisha e Shën Shtjevnit është pjesë e historisë kombëtare. Nuk është ka qenë kish, ka qenë dhe xhami, ajo është muze kombëtar dhe nuk keni punë as hoxhët as priftat aty. Kaq që gjë nuk e than dot. Edhe ato lekët nuk erdhën nga Amerika atje parasysh. Në datën 28 një frur i thon Shkurtit, 1640 në pazar Shkodrës u ngulën në hunj. Po. Dy franciskan, atë Ferdinandi dhe atë Jagu martirë të fesë. Martirë, po i themi nese, Allah i kanë pa martirë. Këtë e ketë spjeguar me hullësisht 5 faqet e ajë libri.
Edhe prandaj e kam publikuar këtë foto unë. 5 faqe të ky libri dhe ky libër është i pa publikuar kurr. Tani po publikohet për herë parë. Ma fokuso pak është special për këtë libër. Po, edhe në fakt është mëkat që nuk po. Edhe këta ta i kanë ngul në huj e ju kanë thonë bëni musliman se nuk po i ngulim. Kanë thonë ne ngulim në huj dhe i kanë ngul në huj. Edhe ka qenë një turp i madh dhe i kanë marrë 3 ditë edhe sqegon një vdekje të mërë. Po nga i balla kishte shkuar një djalë nga i balla këtë prifting ne ai nga vdiq se i kalojnë zemra i maton ai tullaci ky ne ishte çuniri ishte 23 vjeç ja ngulën po ja ngulën nga krahu i djathtë edhe nuk po i del të shpirti dhe kërkoi ujë. Ishte një djalë nga i ballja, një qirak, aty që punën dhe te musliman, dhe shkoje i qoj verë. Tha, nuk duho verë, duho ujë. Dhe shkoje i pruni ujë, dhe pi ujë, dhe ka vdek mas 5-6 orë, nuk e rënë ku aty ka. Dhe më në është e përshkruar në holësit e libri, edhe ka dëshmitar. Pasaj ka shkuet 2 shkodrani, i kanë ble me lek, ju kanë thonë, aty në që ju kanë ngullë, ju kanë thonë, urdhë pare për me morë ku foma, dhe i kanë varosë në bërgë bunës, aty dikundën, vdjet edhe, ndë ku i kanë varosë. Pra, ka qenë një mizërie pa parë, i kanë varë, thjesht i kanë ngullë në huj, vetëm o më u këthu e musliman u s'ka. Kjo, edhe, atër, me thonë që islamizimi ka qenë i vullneqim, kjo nuk qëndërën. Ka e shumë prova, e shumë dëshmi, sa nuk qëndërën. Por, fakti që kemi pas 36 kryeministra në Stambol për 450 vjetë, nuk të regu, me komësi shqiptare, jo shqiptare, për me komësi. Asë në zvonë për Shqiprinë, ata? Jo, nuk të regonë që këthimi ka qenë i vullneqim. Ata kanë qenë, disa kanë qenë renegatë, si që ka dhe sot njërë që shesin atë dhe në kombin për pare. Me dhonë pare, bënë që duesha i parlamente që duen kundra, me adhonë gjysën e Shqipnisë këjshisë. Ka renegatë, këta kanë qenë renegatë ata që kanë shkuë, por renegatë ka pas atyre, ka dhe sot, por njerëzit, du me thonë, me bindjet vërteta fetare, kanë prandua vdekjen më para se. Bile, në vitin 1639, e kanë morë njonin me pushkatue, edhe ka thonë, më parë mordja, se sa mu bëmë në Turke, ke shkru me dhe kështë shqiptarë, se do të ju shqiptarë që një për të mbytun, është, do me thonë, hera, është janë dy rjeshta shkrim shqip që kemi folin e për shkrim e shqipe, është një nga libra që ka katër rjeshta shqip. Edhe fjala shqiptarë për herë të parë, e shkruar në gjitha libra të botës, gjindet të këj libra. Nuk gjindet të shkruar para... Këta ishin shqiptarë, këta për shkrim? Jo, kanë qenë italianë. Prisër shqiptarë, kishte? Ka pas shumë, se kanë qenë shkolla e Fermës edhe shkolla e Loretos, përgatiste çdo vit nga 10 vjet, njona 10 vjet tjetra, kishte shumë edhe shqiptarë, por nuk përballoheshin edhe nuk ishin dhe përgatitjen e duhur ata shqiptarë. Për me qenë në hierarkinë. Po, vinin të shqiptarë, ata bonin edhe gabimet, i ketë përshku me liber, dhëtë bonin gafa. Gafa doktrinare? Po, gafa, shkelin shumë rëndë doktrinën e kryshterë, ata thotë, banin simoni, simoni është me shqit gjera të kishës, për me fitur lek vetë, banin kështë gjera shkë kabime. Mark, ka një akuzë që katolikët shqiptarë kanë bashkëpunuar me serbet, me malazezët gjatë historisë, gjatë letemi shekullit 18-19, që ndronë kjo, apo kemi të bëjmë më tepër me aberacione, veprime bajraktare. Kemi të bëjmë me mashtrim, edhe këto teza i përhapin serbet dhe shqiptarët, shqipfolësit për serb. Nuk qëndërën. Une jam nga fiset e virut, jam nga nikajt, jam katolik 17 breza, dirin ditë sotit katolik. Dhe, do me thonë, urrejtjen patologike, nuk po flasë për vjetë, se edhe une e kam, por të gjithë katolik të asaj zone, e kanë për serbët dhe për turshit. Pse për turshit? Për turshit djetë. Pse për serbët? Sepse serbët, i pysha printun e ku isha e fmi, pse i urejnë i serbët? Qa kanë ponë serbët? Thështë, janë serbë, janë shti pa shpirët. Po që du me thonë shpirëtën e kanë ata? Po nuk, shiko, ata në vitin 1912,
i kanë vrarë 20.000 shqiptarë në Shkup. Edhe i kanë vrarë me pushke, me shpate, me thike, me hanxhar, por i kanë vrarë nga një çdo shtyllë dhe i kapnin dy krah, dy serbi kapnin për dy krah dhe njëri i binte i mbyste me çekiç në kokë. I kanë vrarë dhe me çekiç. Dhe ka qenë atëherë Trotski, ka qenë gazetar i Partisë Socialdemokratike Ruse. Leon Trotski. Po Leon Trotski dhe ka shkruar atje dhe kanë shkruar edhe dy austriak kanë shkruar Golgota shqiptare. Domthon Golgota është ferri më i keq që krijuan serbët në Shkup. Rruga që ngjiti këtu. Po, e dyta, kanë bënë në lum, kanë bënë masakra të papara në lum, i kanë qa gratë shtatë zonja, u kanë qa barkun, ja u kanë zirë fëmijën nga barku. Kanë myt fëmijët vëgjël, i kanë futë në singi. Në vitin 1916, kanë ra në plan, në Dukagjin, i kanë pre 79 vetë, i kanë vra dhe fëmijës vëgjil ja u kanë këput dorën, ja u kanë prej vesht me aqu komandantit, si trofe me thonë, që që këmë bërë, këmë vrarë, këmë morë krejnë a njerëzësh. Pra, ata kanë qenë njerëz që masakronin gra, fëmi dhe plesh dhe ka një rejtje të sinë nëjë gjarëpërit. Pse, sepse nuk i kanë bërë këtë gjonë pushtuosit dhjirë. Për shumë, ata kanë përdhënuan në Kosovë 20.000 femra. Kanë nëjë 4 vjetë italian në Shqipëri, edhe librin që e ka bërë Gjenerali Ushtris Dekur, e kanë kritikua kritikët e vërtet, thonë Ismail Kadereja, nuk ka të vërtet se nuk ka rast për dhunimi, nas një rast për 4 vjetë në Shqipëri, dhe ka gënyu Ismaili, sepse për dhunim s'ka pas. Edhe Gjermant ka ndaj 13 muaj, as një rast për dhunimi në Shqipëri, nuk ka pas. Nërsa serbet kanë përdhunue, e kanë politikë në tyre. E kanë politikë të tyre. Pra, janë pushtuesit më të këqij dhe janë njerëzit më barbar. Pranaj dhe urehen ata. Urehen nga pjesa katolike? Urehen dhe nuk është e vërtet që ne kemi bashkëpunu me ta. Qysh kemi bashkëpunu në Evropë e pre Çallafos? Nuk ka ndodhë. Për shumë, ka ndodhë në vitin 1919. Historia se ka shkruhet, tani e bëmë për shtupeqin. Janë vëra 420 vetë, e kemë listën. E kemë bëmë... Po thuhet që pretendojnë gjithmonë, unë po bëj avokatin e djallit, nuk do thotë që unë i besoj këto teza. Po unë e bëj edhe provokim për ty. Thuhet që kryengritjet e mëdhaja të 1911-s janë financuar nga serbët të shqiptarëve. Jo, more zotri, nuk janë financuar nga serbët. Në mënyrë që këto troje të shliroshin dhe t'i bashkoshin. Jo, janë financuar nga Austro-Hungaria. Ata kishin deri në Bosnjë, në Bosnjë, në Sarajevën e kishin ata në vitin 1898, në Sarajevë ka pas tramvaj, ka pas bulevard dështrua me drasa, jo me asfalt, ka pas qytetari, ka pas shqipshkronje, një opë që aty ka shtyp, janë 10 libra që i kemi për Shqiprin, në është ta shtajnë meci e studiose që i kanë shtyp. E kishin Sarajevën tyre dhe donin ekspansionin, ishin austriakët që e bonë, edhe austriakët donin me bonë Shqiprin etnike, me morë, edhe Çamrin, edhe Macedonin, edhe Toplicën dëshin me abashkue. Edhe prandaj ata ranë nësh me parini e vendin të asaj kohë me Izboletin dhe me ata tjerë. Po, Hasan Prishtina ishe i rëntur drejt, Hasani, ju bjën aty në, nërsa këta të tjerë. Zoti Mark, po, urdo. Ne e bëm një orë duke folur për konvertimin e shqiptarëve. Në fakt, jo është një histori e gjatë. Mendoj që është një histori ku diku shqiptarët për favoret që kishin me këthimin e tyre, edhe ndronin fen, por vënde ka kaluar edhe në përmjet dhunës. Ndë doja të dia, në jug, ishim po kaq të dhunëshëm otomanët në ndrimin e fes? Ata nuk e kishin parsore fen, ata kishin parsore në nështrimin, edhe taksat. Në qofë se do me thonë, në qofë se ti nënështërosh edhe jepshe taksat, marën të puna me ata. Do me thënë, më lejë të bëj një supozim. Duke qënë se ortodoksët e jugut kishin një lojë mbrojtje nga patriarkana, e cila kishe një marveshje me sultanin, nuk ju nënështruan dhunës. Dhunës e egrë si që nënështruan katolikët e veriut. Jo, ata, shiko, te katolikët, ata shikonin opozitën, shikonin kundërshtarin politikë që donë të më shliru prej tyne. Dhe, po ta shikojsh historinë e Shqipërisë, në 1479 në pushtuan Shkodrën, dhe mas 10 vjeç pushtuan edhe Krujën,
Edhe në vitin 1501 pushtuan edhe Durrësin, 571 pushtuan edhe Tivarin e Ulqinin, dhe ata në këtë kohë donin, do më thonë, i shikonin katolikët si kryengritës, sepse ka kryengritje, pavarësisht se nuk janë futur në historinë e Shqipërisë. Mas 20 vjeç, 1480 u pushtua Shkodra, 479, në vitin 1500 erdhi djali Skanderbeu, Gjon Kastrioti, për me bën kryengritje. Vatikani nuk arriti të bënte ndonjë marrëveshje me Portën e Lartë që mos ja preknin apo nuk e pyesën njëri Vatikanin. Shiko, Vatikani nuk bënte kompromis me ta. Ishin kundërshtar për jetë avdekje. Nuk ka bën kompromis. Kompromis ka bën vetëm ai burgaxhia që e ka nxjerr pa Istanbul. Vetëm ai ka bën. Nuk ka bën kush nga europianët, nuk kanë bën kompromis, kanë thonë o ju o ne, kanë vazhduar luftë. Pik. Edhe nuk kanë pranduar ata me bën kompromise me ata. Kanë qenë luftë dhe të katolikët shikonin kundërshtarin dhe nuk janë të identifikuar me historinë e Shqipërisë që tash po bëhet e reja, kanë dhënë 800.000 euro me bë, nuk pranuan studius, gjasme janë jashtë kufirit dhe nuk morën ja jo Adrançollin, që është medievalisti nga më të mirë në kombi shqiptar, nuk morën atë Matias Arefin në Francë, që është nobelist, shumë i zoti, nuk e morën me bëjnë sërinë Shqipërisë dhe po bëjnë prapë, dhe nuk i kanë identifikuar kryengritjet, se janë shumë, janë vitit 1499, është vitit 1000, janë bashdu pasaj gjatë vitit 1500, Mark Gjinin vitit 1595, në vitit 1602, të kjo është, 10 faqe i ke këtu të kjo, vitit 1628, është dokument i parë që është identifikuar, pasaj vitit 1689, pasaj vitit 1730, ka kryengritjet pa fund, dhe nuk kanë vazhduar për 500 vjetë, nuk janë nërprej kryengritjet, dhe kryengritjet ishin kryesisht katolikët, jo ortodoksit dhe muslimat. Edhe prandaj ata ishin, sepse po të binëshin, s'kishin pëse me i këthuja ata, thosh, baje ki, shkodronët, kërë bërën pashallakun ata, bushallit, thanë, jem me ty, thanë, majnë i kishën, pushkët dhe si lupim takës, dhe vetë mushtarëmën e dhonë, dhe u bonë me katolik, dhe u bonë me da. Pra, ata ishin punë interesash dhe punë kundështirë. E qarë. I dashë Mark, ne do bëjmë emisione tjera, i kemi planifikuar të pak në 90 tjera, që ju do të shtrydhim mirë këtë vit. Kjo është një temë që ne mund të prekim prapë. Këtu janë, unë nuk doja t'i paraqisin, sepse janë pamje të rënda të dhunës, të përdhunimeve që kanë bërë Turqit dhe që janë edhe gravurat të piktorve gjerman, austriak, për dhunën e madhe që është ushtruar dhe janë pikërisht këto përdhunimi i femrave shqiptare nga... Në shumë, i kom 30 nga dhe. Nga pushtu, si tur që unë nuk, Marku i pruri, unë nuk desha ti para qesë, por... Në s'ka valje. Ta shqip që pa da pru për dokumentat për lidhen e Prizrenit, absolutisht... Do klasim brapa, mos ma... Mos trupi malë se si e trajtojnë, e trajtojnë në patriarizm. Mos ma diqë temën e mi. Pra, ka qënë... Nuk ka qenë 500 vjetë bashkë qeverisje, 450 vjetë që t'jemi të sakë. Ka qenë 450 vjetë një mardhënje që ka kaluar herë qetë, herë në përplasje, në luftë, si që shë natyrshme, një perandori donte dhe në pushtonte, nderi jonë që rezistonim. Por ashtu si gjdo pushtim, në gjallë reagim, Shqiptarët kanë reaguar, Shqiptarët kanë bërë një ndër dy kryengritjet më të mëdhaja në perandorinë romake, është kryengritja e dy batove, të cilën neve shumë pak e studiojmë, por që andej filloi një ridimensionimi perandorisë romake, duhet ju kujtoj që në betejën me dy batot, është një kryengritje që vazhdoi shumë gjatë, Perandoria Romake pruri gjysmën e fuqisë së saj ushtarake pikërisht në zonën ku është Shqipëria e sotme, dhe në një pjesë të Kroacisë ku ishin ilirët. Dhe u shtyp vetëm për shkak të tradhtisë të një nga batot. Dhe ka qenë një pushtim ku u përdor dhuna, po, Perandoria Romake kishte perandor ilir, legionet e saj më të mira që pasaj përdori për pushtimin e Gjermanisë, për shtypjen e kryengritjes gotëve në Gjermaninë e sotme ishin legjone ilire,
Por kjo nuk do thot që Romakët nuk bën një luftë dhe masakrë të vazhdushme ndaj lirëve, nuk do thot që Bizantët nuk e vazhduan këtë përplasje dhe betej, dhe nuk do thot që Otomanët nuk bën një represion të vazhdushme ndaj nesh. Merita jonë që mbijetuam. Zoti Paligaj, falemderit që ishe sot me mua. Falemderit edhe juve që në përftesë. Falemderit dhe juve që në ndoqët, do rishihemi nesër. Falemderit.